Pas i shantarit të kolegjit posaçëm të apelimit, Luan Daci, që po përballet në gjukat me akuzën e falsifikimit të dokumenteve, një tjetër antare, trupës së vetingut, kallëzohet për paregullësi me pasurin. Shoqata Drejtësi për Drejtësin ka denoncuar në SPAK antaren e KPK-s Brunilda Bekteshi, duke ju referuar publikimeve të bëra në media ditë të fundit në lidhje me pasurit të padeklaruara. Pala kallëzuese i kërkon krye prokurorit të SPAK-ut, Arben Kraja, të hetoj Brunilda Bekteshin në lidhje me një kontrat shitblerje i apartamenti në vitin 2007, në shumën e 3.100.000 lek. Apartamenti bler me para në dorë. Dy vjetë më pas, në 2009, është marrë një kredi në bank për blerje apartamenti në shumën e 54.000 eurove, ndërko që në dokumentacion kuptohet se kredia është marrë për blerje në apartamentit që në vetë vete është blerë në vitin 2007. Në lidhje me këtë pronë, në kalzim thuet se nuk rezulton të ketë një kontrat për blerje të një apartamenti pas marrje së kredis në vitin 2009. Po kështu, huaja bankare e marrë është lyer brenda një afati 5-vjeçar, duke krijuar dyshime mbi të ardhurat e siguruara për mbylljen e kredis. Në kallëzim theksohet mëtej se këto të dhëna nuk janë pasyruar sakt nga Brunilda Bekteshi në deklarimin e pasurisë gjatë fillimit të detyrës si komisionere në vitin 2017. Bazuar në këto të dhëna, shoqata Drejtësi për Drejtësin kërkon që SPAK-u të hetoj antaren e KPK-s Brunilda Bekteshi për akuzën refuzim për deklarim, mos deklarim, fshehje ose deklarim i ren i pasurive.